Një delegacion nga diaspora shqiptare që jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës po qëndron në rajon Maqedoni, Shqipëri, Kosovë. Në vazhdim të viziteve të delegacionit nga Lidhja e Diasporës Shqiptareve për Maqedoninë në SBA, e udhëhequr nga kryetari Gjevat Prespa, nënkryetari Ilias Kadriu dhe antari kryesisë Ferki Bekteshi, patën një sër takimesh në ambasadën e Republikës së Shqipërisë në Shkup. Delegacioni i LDSHM në këtë takim me ambasadën e Shqipërisë në Shkup u prit nga ambasadori shqiptar në Shkup Fatos Reka. Delegacioni i prirë nga Gjevat Prespa foli për aktivitetet në State Departmentin Amerikan dhe përpjekjen e tyre për të nxitur përmirësimin e gjendjes së shqiptarëve në Maqedoni. Prespa ngriti çështjet që janë me rëndësi të veçantë si shqetësimet që i ka diaspora shqiptare në SBA lidhur me zhvillimet në Maqedoni, me theks të veçantë te çështja e barabartësisë dhe nevojës që shqiptarët janë themeltar të vendit. Gjuha shqipe, tha Prespa, duhet të jetë gjuhë zyrtare, e jo gjuhë popullit të 20%, sepse kjo e drejtë buron nga marrëveshjet dhe konvente ndërkombëtare dhe stabilizon vendin. Ajo që ka duhet jetë prioritet, theksoi Ilias Kadriu, është që vendi duhet të dekriminalizohet nga strukturat të cilat dje e sot e kanë kapur vendin. Kështu lirohemi nga ky mentalitet i vjetër. Them se shqetësim serioz është edhe çështja e dokumenteve të udhëtimit, dhe aty duhet qartë të jetë definuar çështja e kombit, pasi që është e drejtë natyrore e çdo qytetari të shprehet lirshëm gjendjet e veta kombëtare, përfundoi Kadriu, ndërsa Ferki Bekteshi tha se diaspora shqiptare është motor dhe interesuar që të bëjë investime kapitale në të ardhmen. Kjo të vi pasi që të zgjidhen problemet, presim të dëgjojmë lajme të mira, pastaj ne do të veprojmë. Po ashtu shqiptaro-amerikanat ngritën çështjet të cilat presin një kohë të gjatë që të zgjidhen në Maqedoni. Po ashtu u bisedua për investimet të cilat diaspora shqiptare është e interesuar të bëjë në vendlindje, por që demokratizimi i institucioneve shtetore mbetet pengesë kryesore. Problemet me të cilat ballafaqohet diaspora është edhe diskriminimi që u bëhet nga ana e qeverisë, cila duke e vendosur vetëm diasporën maqedonase në kushtet bën dallime dhe diskriminim racor të qytetarëve të saj. Kjo është e palejueshme për një shtet që synon të jetë antar i NATO-s dhe BE-s. Po ashtu Prespa ngritet çështjen e fëmijëve që mësojnë në gjuhën maqedone në manastir dhe Prespa, që është një problem i kaqmoshëm në kohën kur shqiptarët drejtojnë Ministrinë e Arsimit dhe Kulturës në Maqedoni. Duhet shikuar që të gjendet një zgjidhje, pasi që kjo është gjë nonsens në kohën kur vendi don të aderojë në perëndim, ndërsa nuk garanton barabartësi fëmijëve. Mos u flasim për biblioteka apo jetë organizuar në këto vendvanime.